Historia që do të ndjekim është një histori tipike nga ato ditëve të sotme. Një çift që janë njohur nëpërmjet rrjeteve sociale, më pas janë martuar. Madje edhe pas pak muajsh ata do të bëhen me një fëmijë. Mirë, po cili është motivi që Esmeralda e ka thritur sot Erioni në studio? Do ta marrim vesh më njëherë. Esmeralda. Mirë se vjen. Si e mirë? Mirë. Urdra Ullu. Po si e mirë? Mirë. Si po të shkonë shtatë zënja? Shumë mirë. Pritja e ëmbël, si shtuhet. Edhe një mujë nga kam betë? Edhe një mujë kam betur. Qarë i ke qune po gocë? Gocë. Gocë, shumë burë. Duar të rokitje, se ne shumicë në publiku të kemi femra, këshu që ato duar të rokasi, se a bëhet fjallë për goca. Kush është me lumëtur, ti apo me lumëtur babi që do t'i vi goca? Të dy. Të dy? Të dy. Jeni të lumëtur? Po. Por, ca gjera për parë se t'i vi goca, duhet t'i sqarojmë, apo jo? Normal. Pa më trego pak. Tërë, unë me Rionin jam njohur në Facebook. Po. Për ditë lindjet e Rionit. Që do të thonë? Me dalën tre shkurt. Të vitit 2018, Erioni kishte hedhur një postim në rrjetet sociale. Aty ku thot, kam ditë lindjen sot, kush më uron? Edhe unë e urova. Edhe 100 vite të lumtura yllo. O yllo. Po. Më ka qenë bukurisht Erioni. Pastaj Erioni dërgoi ftesë. Ja pranova, nuk i shkruajta për pak kohë, për një paktë një javë nuk i shkruajta. Pastaj filluam aty folëm. Tregoj historinë e ti, me vendosëm të takon. Datën 16 shkurt, jemi taku për e të parë në lejsh. Sa ko kaluan basi këshit folur të dy në Facebook që u takuan? Një javë. A pas një javë që flisnit, vendosë të takosh? Po, vendosëm të takosh, më pijmë kafe, tregoj historinë e ti. Cila ishte historinë e ti? Historia e ti ka qenë, sëpse Rioni është fiu i herë. A ka qeni fejuar? Po. Edhe të regoj, nuk është se majti sekret. Qartë. Historinë e ti. Më thoj pak, në momentin e parë, kur ishit ullur, ku ishit ullur? Në restorant apo në kafe? Jo, në kafe. Në kafe? Po. Në momentin e parë, kur a i tha që unë kam qeni fejuar, qarë me ndove? A i me ndove, sepse këtë përvashdon ndo një rren, ose në këni, nuk e dihet. Se dhe nuk e njëje, ishte e rapar që takoje. Nuk e besova, faktikisht. Si kështë e njohër të fejuarën e ti, ishë? Ashtu si që më ka njohë mu dhe ata kështë e njohë. Në Facebook? Po. A nuk mendove për në një moment që unë do t'jem e fejuara e radhës? Edhe mendoheshëm se a i jep të besimin e ti. Ty? Po. Sa kohë kanë kaluar që nga i moment? Ka, me atë ka qenë nën muaj fejuarën. Jo, jo, jo. Kanë kaluar 3 vite. Tashmë kanë kaluar 3 vite? Po. Kështu që s'ka më Facebook e Rioni? Ja, Facebooku në ka e Rioni, po ka vetëm familjar, ose me shëshnin, nuk është se vazhdon... Të kërkoj, s'ka që të kërkoj më? Të kërkoj, s'ka shanse më. Ja, mund me te. Normal. Dhe Rioni është me mu. Normal. Pastaj nisëm, me dënë 16 shkurt të takum për e të parë në lejsh, mas një ave prapu takum, aty vendosë i Erioni se të vindë më shpit, më kërkonte. Qëfar të përqehu të Erioni? Erioni më përqehu sinceriteti atita. Sinceriteti, ishe i sinqert? Po, të regonte që të zonat të regonte, nuk është se mëndë e sekret. Qërën? Dhe pastaj vendosëm të vindë më shpit, më kërkonte. Pa, e? Erdi, por familia ime nuk ishte dakord. Mami. Pse? Sëpse aja është musliman, unë jam katolike. A-a. Zdonë të që prishëm fejnë. Po si e theve ti këtë gjë? Por duke shku edhe gocat e dajës tjetër, se dhe daja jem ka fiu gocë, në dy gocat i ka martu me musliman. Aha. Nuk është, një zotë kemi gjithë. Sigurisht. Familja jeme nuk ishte dakord, që unë të vazhdojshë me Erionin. Nuk banë, thotë të mu për tëj. Në ashtë të tërgja ajo. Ka dhe matë mirë se Erioni, për prapë atë ishëm të Erioni. Sa vjeqë ishe ti kur ndodhi kjo histori? 17. 17? Po. Shumë e vogër. Të shithë.
Dashuria bën veten. Dashuria nuk njeh mosh. Jo, jo, e shohim, e shohim. E shohim dhe nga rezultati që bën veten dashuria, po. Pastaj më ndosë me pam se familia jeme nuk është dakord, mami. Më ndosë që unë hikësha nga shpia. Me Erion. I kujtë ishte vendimi, yti apo i Erionit? I të dyve përbashkë. Sepse Erioni e shifte familjen teme, se nuk pranojnë më dhanë të Erioni, dhe unë po ashtu familjen teme se nuk pranojnë. A të vendosa, ti thamë Erioni se të vazhdojmë bashkë, dhe nuk i lëshem dorën kur njëri tjetrit. Po, po ti pambushur akoma 18 vjeqë, si e more për si? Jo. Erioni sa vjeqë më i madhë se ty është? Erioni është 5 vjetë më i madhë se unë. 5 vjetë më i madhë. Erioni ishte 23, unë ishim të bëtë 18. Hmm. Unë me datën 3 maj, më isha 18 vjeqe, dhe me 4 maj kam hik. Atër Erioni, prite, priti dhe ti prite, sa u bërë 18 vjeqë, dhe të nesërën... Sëpse kishën friken, se mos e dënënëzojnë familia jeme, dhe Erioni shkën burg. Ato të shpisë Erioni, si e pritën? Shumë mirë. Ishin dakord ata? Ato ishin dakord, se për deri sa erdhën, deri më shpi, e bënë sakrificën, hapin e parë, pritën. Pra, ta erdhe në shpinë tënde, dhe prapë mami s'donte? Prapë mami nuk donte. A. Rishim gjithë natën, rishim pas gjumë të falë me njëri tjetrin, edhe pse kishëm për t'hikë në shkollë, kishëm vitin e funit shkollës mesme, prapë rishim me Erionin të falë. Rishim dheri vonë, kemi një të gjithë natën pas gjumë, asë një orë gjumë. E kuptoma. Por në momentin që një familje nuk i kthejt vajza në shpi, deri në darkë, qëfar ndonë? Aty më bjeshin telefonit, unë si përgjisha. Faktikisht, në darkë i hapë motrës telefonin. Po? Ajo është të martume. Aha. Edhe i thamë, mos më kërko. Jem të Erioni. Kam arë të Erioni, s'kini në arsye me më kërku. Të shi e dini se ku jam, mos më mërzisni. Ajo tha, hajde. Tha, është që, nuk vi. Mjallë të kishte kjo Erioni, qërë kishte? Mjallë dhe të kishte. O? Përderi sa të rëhishte, është shumë. Sëpse ne i prëntum njëri tjetërit, edhe në gjëse nuk donë familia. E kuptova, kuptova, po nuk u këtheve në shpi? Jo, s'u këtheve. Bët dasëm? Dasëme në po, e kemi po. Familia jeme nuk pranojë me bë dasëm, për Erionit e bam. Po. Me datën 16 djetarë të 2018, s'kemi bë dasëm. Ditin që jena njoftë, që jena taku për herë të parë me njën i tjetërin, dhe ndosëm bëjmë edhe dasëm. Do me të tani shpejt, për 3 mojshë, pas keni bë dasëm. Po, djetarë. A, ti ke për dasëm, po barë ku... Aty ishte. Aty ishte. Deri tani ishte shumë e bukur. Mirë po? Mirë po, ka njës pak konflikte. Nga që Erioni ka qani fiu me dhe i herë me një tjetër, ka njët nëndë mujë. Në e the. Edhe, të shia jo shkruun. Êshtë bërë gjallë, ishe fejuara. Êshtë cilë prapa të në mesnesh. Pra për fatë të keqë, ishe fejuara, Erionit është shfaqur prapë. Êshtë shfaqë. Edhe jo vetëm është shfaqurë. Por me një agresivitet të paparën. Ikë nga të si jam unë pjesë së Erionit. Rinë të shkrujtë në Facebook. Erioni i banë blok në të në adresat. Ajo nuk ka ko e gjenë mua Erioni më shkru në mu. Ikë nga të si jam pjesë unë Erionit. Në që moment ka filluar të shkruaj ajo? Ajo ka njësë që ditën e parë që kam hynë unë në të shpi. Që me 4 majë. Në ka shkrujt, hik nga të si janë pisu në Erionit, jo ti. Ashtë vendi ema të ku jeti. A ty maj mënë si shkrujt i konata. O dhe i tha, mos në ashtë së manuës, nësa kjo a jona. Ti ke hik nga ne. Nuk ashtë të përzum ne, po erdi familia jo të të mori. E dhja jo që ti është atë zanë? A te ja kemi të regu, për prap vazhdonë. Nuk dënë t'ja dhije. Ti e shumë e qartë, po Erioni? Erioni është me qartë se unë, për prapë
unë si jam e qartë me Rionin, sepse ka njësë konflikte. Ti ke frikë? Unë kam frikë, po. Nga që ajo shkruun, herë mas herë, nuk në lejon të jenë atë lumëtur, bashkë. Po ti pëse ke thirë Rionin sot? Rionin e kam se ti kërkoj falje për çdo gjë. Pse? Ti s'ke bërë asnjë gabim? Apo ke bërë? Gabime kemë në ba. Për shembull? Për ti kërkoj falje, ti thëmë, mos e vrit menjen, jena bashkë. Mos e shqetëso. Një minutë. Për atë pije. Ti thuash, mos e vrit mendjen, se jemi bashkë. Mos e kthe kokën pas. Edhe për këtë mos e kthe kokën pas, prap ti nuk ke asnjë gabim. Unë jam kurështar të di cili është gabimi ytë, që ti thua do t'i kërkoj falje. Gabimi im është, se unë i bërtas, grindë me të, sa herë të më shkruja jo, unë grindë me Rionin. I tha me Rionit, mos i flit, i kërkoj Facebook, unë ja kontrolloj, se mos i ka shkujtë edhe asa, edhe Rionit asaj. Ato e në frika jeme. Tashmë që ti prete dhe një fëmi nga Rionit, besoj që e akoma dhe më e sigurt për dashurin e ti, për familjen që po kryoni. Qëfar ta kryon këtë pasiguri? Nga që shkryun. Ajo? Po. Para ca ditë shumë kishtë shkryuit, atë që e kam pasun dhe e kiti tashit do marë sërish. Ajo pjesë më përket mu, e rionin përket vetë mu e jetoj. Sa vite kanë kaluar që nga momenti 3 vite? 3 vite, nga të ndarë. Që janë ndarë? Po. Po si u kujtua prapa, jo? Ndo është ta nuk e di, fjesa e dytë e Rionit. Po kanë kaluar 3 vite. Ajo ku jeton, në pasën emër, po të pakëtën në qëfar... Ajo është nga Bulqiza. Nga Bulqiza. Pa. Përse ku jeton, të ashtë nuk e dim për momentin. So, në faktikisht atë doja të thirja. Ti thamë se jam e lumë tërë me Rionit, mos vazhdo të Rionit. Mos e kërka Rionit ma, se Rionit është më mu. Në fakt, ja ku po ja thua, dhe po ja thua botërisht, ma djemë, sigurisht ne jemi shumë të kujdeshëm, dhe për këtë unë jam shumë mirë njohës dhe bashkëpunëtorëve të rubrikës ka një mesazh për ty, Dorinës dhe Bernardit, sepse sigurisht që ne mund të kishim thritur dhe atë vajzë, por ne matemi mirë dhe mendojmë mirë se deri ku duhet të mbrim dhe si duhet të mbrim, duke i sheshuar mirë të gjitha rastet dhe duke bërë më të mirën pa përfituar në dobit audiencës televizive. Kështu që ky është një parimi yni dhe u treguam të kujdesshëm duke parë dhe duke u futur pak dhe duke kërkuar më shumë në këtë histori se sa po thua ti. Kështu që nuk donim t'i bënim keq, por ne shpresojmë që ajo vajzë ta kuptoj, sepse sigurisht që nëse do të vinte këtu, do të ishte masakruar nga të gjithë, unë thash që ne kërkojmë dhe ka një kufi. Sa do që ajo të ka bërë keqë ty, unë jam i sigur që ajo në tashme për në të gjonë, por ne nuk do donim që t'i bënim shumë keqë asaj. Dhe të thash që ne mendojmë më shumë për ju, se sa për një spektakl televiziv si këtë që bëjmë. Në ndajmë pranuam variantin që ti të thrisë Rionin në momentin që ne nuk morëm përsi për që të vindë ajo vajzë këtu. Por sigurisht që ti apësh këtë mesaj dhe Rionit, edhe kjo shumë rëndësishme sepse mardhenja juaj tash më ka një krisje, apo jo? Dhe nuk është bugur për sa kohë që mbetet dhe vetëm një muaj që do vi bebushja juaj në jetë dhe ti donë që ta përfundosh njëre mirë këtë histori. Ta mbyllim, ose ti thamë Rionit, mbyllim edhe e adreset të Facebooku, mos kemi ma asë një loj rritë social. Ta kemi, timi vetëm në dy. Më intereson jeta jeme, Rionit dhe fëmija që do vjetë të ne. Atere, të shojmë moment se ne nuk e njojmë dhe këtë Rionin, këtë mjaltin tëndë. Ta shojmë njerë? E shojmë. Hajde, momenti kër i kemi dërguar mesaj. Këtu ndodhemi në periferi të Durrësit, ku kemi ardhur për t'i dhënë mesazhin e Rionit. Aktualisht ai ndodhet në orarin e punës, kështu që nuk besoj se do të ketë problem ta shkëpusim për pak minuta. Le të shkojmë.
Përshëndetje, si jeni? Më falni për shqetësimin. Unë jam Tea dhe vim nga televizioni Klan dhe po kërkoj një punonjësin tuaj. Quhet Erion Gjergji. E njihni? Po, po punon këtu Erion. Mund ta thresni pak? Po, patjetër. Faleminderit. Përshëndetje Erion, si je? Më fal që po qesoj të se edhe në orar të punës. Unë jam Tea dhe vim nga televizioni Klan nga Djela Shqiptare Erion. A e keni ndjekur emisionin? Po. Rubrikën ka një mesazh për ty? Gjithë. Më vjen shumë mirë. Atëherë Erion, unë jam këtu për të thënë që në celularin tënd të kam dërritur një mesazh. Po ardhit, kam kënaqësinë t'ju them që Erioni sot është këtu me ne. Erion? Hi, Erion Djani. Shëndetje. Si e mirë? Shëndetje. Udhrohu do. Erion? Po? Po ti qeke si ata lojtarët gjermanore? Ha, ta kanë thënë apo jo? Po, po. Që t'kanë thënë? Më thënë Rusia. Nga Rusia, si Rus? Po. Po si e? Mirë. Si qkojmë punë? Hajtë më mirë, të shtytë. Pse? Punë, shpi, punë. Po pse që do tjetër ti? A si jo? Po pse thua duke shtyrë? Nuk është jetaj bukur punë, shpi, punë, shpi? Mirë, shumë mirë. Po kush në ka ardhur sot në studion? Si ti, të shofim. Kush me ndonë? Ti është ashtë motrat. Nuk është motra. Do t'jap një indikacion. Ka lidhje me Facebook-un. Oh? Po. Ja. Ja. Pra të shkon mendja diku. Dhe pyetja ime është, do ta shikosh apo jo? Po. Je i gatshëm ti përgjigjesh? Po. Nëse është ajo që shojmë ne këtu, dhe ajo që mendon ti, çfarë do t'i thuash? Pa e hapur akoma kamerën. Varë që do thot ajo, pas ta e të falun. Ajo që do thot, ti e di që do thot ajo, është ajo që ta shkrua non-stop. Asnjëherë. Nuk mendon që ka ardhur? Jo. Pse? Sepse sa kam bëhet gabim. Po nëse e ka bërë? Se di që të pëmë. Do të atakoje? Në marë që po. Dhe qëfar do t'i thuash? Mos të përsëris më. Kushdo që tjetë. Kushdo që tjetë? Se t'ja koha nuk e këtë qartë se kush mund tjetë. Jo. Ja shikoje. Po, ke këture. Ha! Pati një pshërtim, tani. Ha? U lirove, ha? Ha, Erion? Po, më këta erë dhe ka doli këtu. Nga doli këtu. Doli. Ajo është. Bashkëshortja jote. Pa, do t'a digjosh mesajsh në saj, sigurisht që po. Po, në malë. Forca, Esmeral. Erion. Po? Sot kam zirë këto, të thëmë, për diçka, si në ashtëson të dyve, me dikën, me diçka që ka nëllë para tre vitesh, me tëj, me familën të ande. Du të thëmë, du të mbindi shti, që jena bashkë dhe më stakëthem kokën pas, të grindit që bëjmë ne, të gjera që bëjmë ne me njerit të itrin, më stë kemi më grindje, sepse edhe i muj kam betë, ti bashkë baba dhe onë nënë, gosa jonë shumë shpejt dhe vjerë një jetë, vazhdojmë
Sigur jena njohë me datën 3 shkurt, si kalum ato ditë, ato muaj, ashtu të vazhdojmë të njëtën. Mos të mojmë menin, mos të mojmë menin farë atje. Ajo sa do si të shkruje, prapë se prapë dhe vetë dhe largot, ashtu si erdi sërish prapë të ne, ashtu dhe largot prapë. Nuk është se do vazhdojmë ne. Prapë unë atë friken të eme e kam. Se nuk i di, ose nga që e kam për shtazanis. Ndo shtë ndikon shtazania dhe kjo pjesë. Për ti du të më prëntosh që do vazhdojsh vetëm me mu dhe vetëm me mu. Zdo e lëshim dorën kur njëri tjetëri si kur kemi prëntu në fillim. E di gjove Erion? Po. Edhe një muaj dhe do bërë një prinder. Po. Në jetën tuaj është rishfaqur prapë historia jote vjetër. Po, Erdit. Po pse? Po, nuk ka shpune që kam këtu përgjigje, po kam falë, normal që kam falë, i kam thonë që unë kam familje tjetër, gjitha gjohën që kam thonë, këpëton? Po. Po, ja, prapë, i shkruan kësaj, i shkruan mu, që ka gjendën të numër, as vetë se di. Do, ta zhjel e jo, kush është. Ne nuk ta intereson fare jo, ne na intereson ti dhe ju të dy dhe familja juaj. Po, normal, unë kam garantuar për herë këtë gjohë. Ti ke garantuar për herë? Po, normal, që kam garantu. Ajo tani është duke të ndjekur në televizor. Po. Jepi një mesazh të fort, të butë, si ta duash ti? Nuk është puna të fortë të butë, është puna që të merë në veshtë, është puna që mos me bje telefonet ma. Mos me shqetsoj. Që s'du të ndahem nga kjo, harroja. Dhe ketë dy shumë mirë se unë harroja se sa këthej kokën pas ma. Pra Esmeralda është jetë ajote? Po normal. Ajo kokë? Ajo jetë gjithmonë. Pra ajo kokë lodhet? Vetë që do më në aprish, dhe sa është gjë tjetë më, që të ndamë nga kjo. Ajo është shqetsuar, sigurisht. Unë e malë, e ti. Nuk është e thjesht. A ditë që e ka artë kjo, a ditë e me 4 majë të shpia ime, direk ka marë në telefon, që i nga jo shpi, se e me rionit, të kupton? Po. Dhe në mjullë telefonin, se më me privat, në mjullë telefonin, në skizë që mi bo. Më shkujti mu pas taj, të kësho, gjithë dhe gjamë, që edhe unë tisha për të nda nga kjo, nuk njëse fmi fare. Qarë. Sa vite ka që ju përndjeka jo juve? Te sa e fillu më këtë? Te më 4 maj. E mbra, po. I botë fjarë, i botë gati i vit. Pra jo ka një vit që nuk reshtë së shkruari? Shkru, bi telefonit, unë në rëjnë numër, prapë se ka i gjenë, nuk e di. Se unë dhe mijve dhe japë nëmi, normal që... Ose mos e më këtë telefonin. Ka familja jo? Po, ka. Ke folu në njerë me familjen e saj? Kam folu e herë. Jo, gotë sa njime se bo këtë gëbimin. Edhe kemë së të vrasë trunin, farë që nuk... Kjo është gjë më rëndësishme. Kjo... Haroja, nuk... Këtë rast... Këtë gjë pas më, haroja. Këtë rast në zgjodhëm Erion, jo vetëm për të siguruar Esmeralda që mos të vrasë më mëndjen, po për të dhënë një shembull për të gjithë ata të cilët kanë një histori të ngjashme dhe unë jam i bindur që ka shumë histori të ngjashme si ty, dhe që ne gjithmonë kemi derën hapur për t'i trajtuar së bashku dhe për të ruajtur një familje të bukur siç jeni ju të dy. Tani unë do doja Erion që të shkoje ti dhe ta përqafoje Esmeraldën, që ti kursenim ecjen me bebushën e saj dhe mos ta lodhim shumë. Ja ku jeni? E lumtur? Shumë. Ha? Shumë. Shumë e lumtur. I lumtur? Po në marqë po. Ja ku të ta keni një kujtim të bukur të dy, për para se të bëheni prinder, dhe si që thashtë edhe më parë, ne jemi këtu për çdo rast të ngjashëm, apo dhe rast tjetër, na shkruani, janë duke u shfaqur numrat e telefonit, gjithë adresat në Facebook, Te Dila Shqiptar në Facebook, Televizioni Klan, Mos Haroni Ana Media në Facebook, dhe adresa e e-mailit. Ne do të vijojmë me programin tonë dhe unë ju uroj jetë të lumtur dhe na dërgoni një mesazh kur të bëheni, sepse nuk kemi vetëm ne një mesazh për ju, por edhe ju një mesazh për ne nga ato të bukurit. Erdhi në jetë, si ka emrin goca? Kemë mendu Leandra. Leandra. Leandra erdhi në jetë dhe ne do ta lumturojmë. Pandej kalon derdit.
Urdhra. Ke blega lën. Ke blega un. Çes ke ble? Urdhra. Ke blega un ku ke lu gjet lalt, rrugës gjet lalt. Çe thum? Ku ke kaluar ende? Po. Ke blejt gjona. Kam bler, çer kam bler. Gjona çe do? Domate. E po mirë, atëre. Mirë, flasim pak privatisht se do vi shumë shpejt vera dhe do kaloj prap atje për të bërë gjëra. Kështu vazhdoj me publicitetin sa sqaroj unë ca gjëra që më duaj për familje.